Pianisti Kosti Deti ka mrekulluar një natë më parë publikun Ardashës Korçar, teksa ka performuar në një koncert recital të parin e këtij lloji për të në qytetin e Korçës. Pjesët e luajtura në piano kanë qenë të përzgjedhura me kujdes nga autor vendas dhe të huaj, ndërsa brenda tyre frymonte shpirti i pianistit të talentuar. Kosti Deti vjen jo rastësisht në Korçë pas shumë koncerteve të dhëna në skenat europiane, duke u shprehur se qyteti i lindjes i fal një emocion të veçantë. Unë këtë koncert në fakt kam dhënë dhe në vendet e tjera, po sot jam vërtet shumë i emocionuar sepse vin në qytetin tim, në këtë skenë ku unë jam rritur sepse mua më punojnë edhe prindrit këtu edhe me vërtet jam më dritë e trupi si. Do ta hap me një vepër nga Aleksandër Peçi, Frymëveriu, një omazh edhe për këngëtarin e madh Tefta Tashko. Më pas sonatën 32 opus 111 Beethoven, një etude Rachmaninov numër 5 dhe pjesa e dytë e programit ka Prokofjev sonatën 2, Skriabin etude numër 12 dhe Rhapsody Liszt si finalizim i koncertit. Si rallëherë, publiku korçar është ngritur më këmbë, duke mos pushuar për disa minuta me radhë duar trokitjet për të riun e talentuar, i cili sot ecën me hapa të sigurt drejt karrierës profesionale në skenat europiane.